E shërt, ndërkaq zoti Aziri, objektivi përfundimtar i furnizimit me armë pra të Kosovës, a është krijimi i kushteve për antarësimin në NATO edhe kompletimi i shtetit të saj? Më shumë e shonë në këtë aspekt, pra ky armatin që po e blenë Kosova, po armatos e forces e sigurisë Kosovës, është një lojë para pregatitje për antarësimin e saj në NATO, se sa që ka rrezik të ndonjë konflikti me Serbinë. Pra, thjesht Kosova me këtë armatin që po e blenë, me këtë armatim për forcën e sigurisë e Kosovës, është duke plotësuar kriteret e saja në rrugën apo në procesin e antarësimit të saj në paktin veri atlantik në NATO. E shërt, mirë zëtë zirë, ndje kemi tjetër insert dhe rikëthemi. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Europian, Viola von Kramon, i bëri thirrje udhëheqjes në Kosovë që të bëj përparim në dialogun me Serbinë, përfshirë dhe formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, para se bloku Europian të mbajë zgjedhjet më 9 qershor. Gjatë një konference në Prishtinë pas një vizite disa ditore atje, von Kramon u shpre brengosur për mbështetjen që mund të ketë Kosova në Parlamentin Europian pas zgjedhjeve të qershorit. Ajo tha se sondazhet kanë treguar për një rritje të partive të djatha në Europë dhe në veçanti atyre të ekstremit të djathtë. Mendoj se një përbërje e re Parlamentit Europian mund të ketë efekt negativ në raport me Kosovën dhe shtetet e tjera të cilat potencialisht mund të jenë shtete kandidate për antarësim në Bashkimin Europian, tha ligjvënësja europiane. Si pas Kramon, në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, që ndërmjetësohet nga BE-ja, ka pasur përparim, por ajo tha se vitin e kaluar është bërë një gabim i madh, pasi palve nuk u është kërkuar të nënshkruaj marrëveshjen në rrugën drejt normalizimit dhe as aneksin për zbatimin e saj. Pavarësisht trysnisë ndërkombëtare që palët ta zbatojnë marrëveshjen, bloku europian ka thënë se ajo nuk po zbatohet. Marrëveshja për normalizim prej 11 nenesh, ndër të tjera parashet edhe një nivel të vetë menaxhimit për komunitetin serb në Kosovë, si dhe njohje të ndërsjellët të simboleve shtetërore, ndërsa kërkon nga Prishtina dhe Beogradi që t'i zbatojnë, po ashtu të gjitha marrëveshjet e mëparshme të arritura gjatë dialogut. Marrëveshja baze arritur në shkurt të vitit kaluar në Bruksel dhe më pas aneksi për zbatimin e saj që u arrit në mars në Ohër nuk u nënshkruan, por BE-ja ka thënë se marrëveshja është ligjërisht e obligueshme për palët. Mendoj se vitin e kaluar është bërë një gabim për marrëveshjen e Ohrit, duke mos insistuar në nënshkrimin e marrëveshjes bazë dhe aneksit të zbatimit nga të dyja palët. Mendoj se nëse e vonojmë procesin mund të kemi probleme, sepse kemi zgjedhjet në Bashkimin Europian në qershor dhe pastaj mund të vinë në fuqi disa individ që nuk e përkrajnë shumë Kosovën. Pastaj është Gaza, Ukraina, Tajvani, probleme të ndryshme dhe jam e brengosur që në fund të ditës askush nuk do brengoset për dialogun, tha von Kramon. Eurodeputetja tha se Asociacioni Komunave me Shumicë Serbe është një kërkesë legjitime, duke shtuar se Kosova duhet të dalë me një propozim për formimin e tij dhe të ratifikojë marrëveshjen për këtë gjë. Kosova dhe Serbia kanë arritur marrëveshje për asociacionin në vitin 2013 dhe më pas në vitin 2015 mbi parimet për themelimin e tij. Po në vitin 2015 gjykata kushtetuese e Kosovës gjeti se marrëveshja nuk ishte në harmoni të plot me kushtetutën. Serbia kërkon që Kosova të zbatojë marrëveshjet e arritura, por qeveria e Kosovës është deklaruar kundër një asociacioni një etnik. Në tetor të vitit 2023, përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara, Gjermanisë, Francës dhe Italisë u paraqitën palëve Kosovës dhe Serbisë draft statutin për formimin e asociacionit, të cilin kryeministri Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić e pranuan në parim. Mirë, zëtë aziri, nga inserti pra nga fjala e von Kramon, çfarë pritet të ndodhë me asociacionin gjatë këtij viti dhe a do të ketë progres? Marë parasysh se këtë vit do tjetë vit zëdhore në Bashkimin Europian, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë në presë që pjesë e pare këtij vitit shënoj hapa drejt realizimit apo përbushjes marrëveshjes së Ohrit dhe sekuencimit të saj në Ohër, që do tjetë obligim për të dy palët, pra edhe për Kosovën, edhe për Serbinë. Dhe këtu shon një vazhdimësi të
presionit malë që do të vije edhe nga Bruxelles, edhe nga Washingtoni, qoftë në Beograd, qoftë në Prishtinë, ku palët do të shtyhen drejt përmbushjes së marrëveshjes. Kur flas për marrëveshjen, këtu mendoj edhe për asociacionin e komunave me shumicë serbe, një obligim që Kosova ka marrë tani dhe duhet ta zbatoj, ta vënë në jetë një propozim. Tashmë që nga dhjetori apo nëntor-dhjetori vitit 2023 është në kancelaritë e qeverisë dhe të presidencës këtu në Kosovë dhe tani mbi bazën e këti dokumenti qeveria Kosovës do duhet të reflektoj, do duhet të filloj procesin për formimin e asocionit e komunave me shumicë sërbe. Njëkosisht edhe nga Beogradi pa tjetër se presë ata me fillimin e përmbushjes së obligimeve që dalin për Serbinë nga marrëveshja e Bruxellit dhe Ohrit. Jam shumë i sigurt se alternativë tjetër nuk ka as për Kosovën, as për Serbinë, nëse këto dy vende vazhdojnë të aspirojnë në integrimin dhe të bashkimit.